60 vite pas prezantimit të minit original, kompania ka sjell edhe versionin e parë të saj plotësisht elektrik në fabrikën e Oxfordit, duke hedhur më njëan shqetësimet për Brexitin. I think electric's really important for us as a brand. It's really Un mendoj se makinat elektrike janë me të vërtetë rëndësishme për ne si markë. Mendoj se do të jenë një pjesë më e sigurt për të ardhmen tonë, por në të njëjtën kohë ne e dim se klientët do duan të ruajnë edhe elementet e tjerë të motorit. Ndaj për Minin, ne do të kemi tre variantet, me naftë, me benzinë dhe ato elektrike. Bateria dhe motori i makinës do të prodhohen jashtë Britanisë së Madhe, por sigurisht pjesa e rëndësishme përqendrohet në Oxford. Drejtuesit e kompanisë thonë se është ende herët për të folur për pasojat e Brexitit, por shpresojnë se do të jenë të përgatitur. Makina e re Mini Cooper elektrike do të ketë një hapësirë të brendshme identike me makinat e mëparshme, edhe dimensionet janë të njëjta. Inxhinierët thonë edhe se komoditeti dhe performanca nuk do të ndryshojë.